Në fshatin Kaç, banorët u shprehën të bindur se Kristian Shkreli do të jetë kryetari I bashkisë së UD-s, pasi gëzon mbështetje masive. Zoti ja prithmor dhe fitore shumicën e kanë katon. Me pak përpjekje, kështu sikur jena shtëpi për shtëpi, kena mundësi që Kaça ta ndërojnë vetin. Ndryshimet për kush ka pak sy edhe me ndukën, ti do t'jesh fitus edhe me mbështetjen tonë. Të rojmë fitoren, ti e din se në zvotojmë kur ku nga parti socialiste. Unë jam antar I PD-s, qysh më në vajten, unë votoj ty dhe me thonë, unë të roj sukses si ti t'jesh kryetar bashkijet. Gjatë bashkëbisedimit me banorët, kandidati Parti Socialiste për Bashkinë Vaudejës, Kristian Shkreli, u premtoi atyre se në 4 vitet e arshme në fokus të punës së tij do të jetë rrjeti I kanaleve kulluse dhe vaditse për Kaçën, një fushë sportive dhe rekonstruksioni rrugës, ku fatkeqësisht disa prej tyre gjatë qeverisjes së Partisë Demokratike janë të rikonstruktuara në letra, por në realitet jo. Sa ta marr detyrën si kryetari I Bashkisë Vaudejës? Si fushën e futbolit, si rrugën që lidh Kaçën me Shelqetin, si rrugët e tjera mrena Kaçës, të cilët I kanë lanë me dashje pa shtru, është një vjellje e hapun që I kanë bë, sepse në dokumenta dele shtru me rruga, ndërsa në teren, kur kanë shku e kena pa, rruga nuk ekziston hiç. Unë kërkoj mbështetjen tuaj që Vaudejësit të japim një pamje tjetër. Ndërkohë, takimet vijua në fshatin Naraç. Banorët atje falenderuan Shkrelin për punët e bërë në këto 4 vite dhe kërkuan nga ai që mandatin e arshëm të fokusohet tek rrugët të tjera dytësore për të rikonstruktuar. T'i ja thonë në një bot fort votës për zotin Kristian Shkreli. Më shtetës I joti, të roj fitore. Kini punu, s'kena që më thonë ma shumë. Të roj fitoren dhe të bëjnë zotin rrezikun. Tanë votoseve të fshatit. Të merrën mirë të japin votën Zotit Kristian. Me këtë trajtim të bashkisë tonë, janë realizuar ato që ne kemi anëruar prej vitesh. Rruga kryesore e fshatit, uji për vaditje, rikonstruksioni shkollës dhe qendrës shëndetësore kanë përfunduar, por sërish Naraçi do të jetë në vëmendjen e bashkinë Vaudejës, tha Shkreli përpara banorëve. Kena arrit disa investime, se ne e dim shumë mirë se këto 30 vite Naraç nuk ka bën asgjë. Kur kanë ardhur me ba fushatën e 2019 Naraç, a ka një gjendje skandaloze, si e kësaj shkollë, si e rrugëve, cilat janë kanë njërën ma skandaloze, që sot janë të gjitha shtrume me asfalt. Kanë një pas një qendrë shëndetësore të ra mren, e cila është rikonstruktu, ka ardhur ujë Naraç që mos as I herë për vaditje. Jam shumë krenar për punë që janë bërë për Naraçin. Nërsa unë jam këtu me ju, dhe dera jeme ka me kene hapun për se cilin për jush. Ne do vazhdojmë prapë me punë të mira për Naraçin. Banorët e fshatit Kaç e Naraç premtuan Shkrelit se do të jenë për krahja ti në 14 maj, për të vijuar investimet në këtë zonë.